Monarkia më jetë gjatë e mbretërisë bashkuar mbretërisha Elizabeth II la pas jo vetëm një trashgimit të pariqme politike, por edhe një sërpronash dhe asete që e bëjnë familje mbretërore angleze një nga më të pasurat në botë. Si pas vlerësimeve, pasuria e mbretërishës Elizabeth ka një vlerë prej 530 milion dolarësh. Pjesa më e madhe e tyre vjen nga prona që ajo zotron. Ndër asetet më të rëndësishme, Sandry Gam Estate, 65 milion dolarë, e cila u blesi një shtëpi fshati nga mbreti Eduard i 7. Ajo mbeti në monarkinë britanike për 4 breza. Më pas vjen kështjela Balmoral që vlerësohet 140 milion dolarë, e cila ka qenë shtëpia skocese e familjes që nga viti 1852, kur princi Albert e bleu atë për gruan e tij mbretëreshën Victoria. Një rezidencë tjetër është Dukati i Lancasterit, i cili ekziston që nga viti 1399 dhe përdoret për kontribute bamirësie dhe për mbështetjen financiare të familjes pasi ata marrin me qira disa toka në zonë. Pasuria Elizabeth tashmë është ndarë mes anëtarëve të familjes dhe në vitin 1992, pas kritikave publike se ku po shkonin paratë e taksa paguesve, ajo pranoi të paguante vetë pagat e zyrtarëve ose anëtarëve të familjes mbretërore. Pas vdekjes së saj ka të ngjarë që pasurit i kalojnë djalit të saj Charles, i cili merr fronin. Charles do të përjashtohet nga taksa e trashëgimisë deri në 40% fal një marrëveshje të veçantë midis monarkëve dhe qeverisë britanike.